Poetja kosovare Ervina Halili ka qenë ftuara e radhës tek Oda e Poezisë e organizuar nga Qendra Rinore Arkan në qytetin e Shkodrës. Një poete e cila ka goditur me botimet e saj, duke tentuar që të zhvesh shtrezimin që nuk paraqet të vërtetën, edhe pse pranohet nga të gjithë, shtrezim që mbart brenda edhe situatën politike e sociale të një vendi. Unë e shoh mas pari poezinë si fenomen, nuk e shoh as si ndërmarrje, as si aksion, as si shkrim. Unë e shoh një poezi gjithmonë të mirë kur ajo arrin me zhvesh deri në një farmase këtë farë konvencionalizmi ose shtrezimi kulturor, i cili bart me vete edhe shtrezimin politik edhe shtrezimin social. Lexuesi që imagjinon poetja Ervina Halili kur shkruan poezitë e saj, është një lexues me inteligjencë të madhe emocionale, duke mos preferuar ta quaj elitar, sepse sipas saj, vlerat që e prodhon elitarizmi janë të imponuar dhe artificiale. Vlerat që ka prodhu elitarizmi janë vlera të imponuara, artificiale për mendimin tim, janë trashëguar në ditët tona, brenda një memorie të trashëguar në formë krejt organike. Edhe gjeneratat të cilat kanë marrë pas meje e teje, kanë mi pranu ato krejt në formë të a priori, në formë të mirëqenë. Poezia jam e projekton traditën qysh prej paganizmit deri në ditët e tona, në forma të ndryshme, ndoshta e projekton në formë të kultivume, po nuk është formë elitare e projektimit. Për mua elitarizmi është lishe artificial, sepse nuk ka memorje natyrore. Lexuesi që unë imagjinoj kur unë shkruj, është një lexues me inteligjencë super të madhe emocionale. Ervina Halili është një poete që kërkon të thyej këto rregulla të pranuara nga të gjithë në shoqërinë shqiptare, sepse i gjithë sistemi është i ndërtuar për të shërbyer kapitalit dhe politikës në mënyrë që gjithçka të jetë kontrolluar. Duke u munduar me dekonstruktu qatë sistemin që është ndërtu me shkrimtarin si shërptor, me artistin si shërptor, me njeriun si shërptor, për me ndërtu kapitalin, për me ndërtu politikën, për me ndërtu sistemin atë mënyrë që ajme që një kontrolushëm. Poetja një kritik të fort ka dhe për atë që ka ndodhur në këto 30 vite në vendin e saj në Kosovë, duke thënë se memoria para viteve 90 është shkatëruar. Në Kosovë ajo që ka ndodhur është se ne nuk kemi pas aftësi për me ndërtu nga aty ku ka mbet, po ne e kemi shkatru krejt memoria në asaj që ka qenë deri në vitin 1990 me idejnë për me ndërtu historin nga 90 a e këndej. Ervina Halili është shkrimtare dhe studiuese e letërsisë me fokus të veçantë tek miti. Ajo ka kryer hulumtime në fushën e automatizmit kolektiv dhe psikologjisë kolektive. Libri i saj Amulet mori çmimin vjetor në vitin 2015 në Kosovë, ndërsa Gjumi i Oktopodit u përkthye dhe botua në gjuhën gjermane në Vjenë në vitin 2016. Ka qenë pjesë e disa qendrimeve letrare, projekteve kulturore, mbi muzet dhe panajiret ndërkombëtare. Është koleksionuese e arkivit privat të shkrimtarëve të Kosovës dhe ndërmarrjes shoqërore Rilindja në Kosovë.